Peut-être ça les envie diplômée. Përshëndetje të gjithëve. Radh parë kërkoj ndjesë për Vonesën, por punët që janë duke u bërë në Vlorë të detyrojnë shumë herë që të ndodhesh në çdo vend, sepse të gjitha duan që të shikosh me vëmendje të madhe. Unë dhe duke qenë e përgëzimin e të ditë veçantë jetës tuaj. Suksese të më